Përshëndetje të gjithëve, më mbroma mirë se takohemi me debatin Argument. Temë për të cilën do diskutojmë më sonte në këtë debat janë raportet bulgaro-maqedonase, politika dhe historia përballë vetos bulgare. Cila është rruga e cila jep dritë në fund të tunelit, apo hapet kutia e Pandorës dhe për zgjidhje të çështjeve të tjera, marë parasysh se vendi ynë është një shtet multietnik ku dominojnë dy etnit më të mëdha, shqiptarët dhe maqedonasit. Në këtë temë, në studion e argumentit, sonte flasin Naser Miftari, historian, mirëmbrëma, mirëserdhët, zotë Miftari, dhe dy opinionist, Sefer Selimi, mirëmbrëma Sefer, mirë se takomi, dhe Berat Azizi, mirëmbrëma Berat, mirëserdhët në argument. Politikisht, nëse e kapim se ferme ju do filloj, në bastë të disa konkluzave të miratuara dje nga ambasadorët e 26 vendeve antare të bashkimit e Europian, si që duket, konferenca e parë ndërqeveritare do të shtyhet për në muajnë mars. Dhe si pas të gjitha gjasave, si që po shihet, çështja apo kontesti Bulgaro-Macedonas po bëhet pak më i ashpër dhe më problematik se sa që kishim kontestin Greko-Macedonas me emrin, apo kam gabim këtë konstatim? Uroj që ta kesh gabim këtë konstatim. Fillimisht që nuk duam të silemi studiove debative për 10 vitet e ashme dhe ashtu si për veton greke të diskutojmë duke u sjellur në vend. Në konkluzionet e këshillit të ministrave të jashtëm të bashkimit evropian, nuk u inkuadrua data për mbajtjen e konferences ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe bashkimit evropian, por edhe ajo e Shqipërisë me bashkimin evropian. Kjo nënkupton që jo formalisht vetoja bulgare është në funksion, dhe ajo që flitet, do me thënë, ose ajo që është në kuluaret të jo zyrtare të bashkimit evropian, është që data e fillimit e negociatave do të inkuadrohet brenda kornizës, data e mbledhjes në ndërqeveritare do të inkuadrohet në kuadrë të kornizës negociuse me adaptimin e saj. I vetëmi shansë që këtë vit, ose ashtu si që jepet në simbolik, ose tentativa për t'i dhënë simbolikën e asaj që duheshe të jetë një mbështetje e fort për perspektivën eurointegruese të Balkanit përëndimor, gjasa që të hapet, të mbajet të mbledhja e parë ndërqeveritare gjatë presidencës Gjermane, kanë edhe një shansë të vetëm. Ajo është pas një jave, në 8 djetor, kur është edhe këshilli përgjithshëm i Komisionit Evropian. Dhe e vetë një arsye që, ose ajo fije kashte për pasur shpres ku mund të kapemi, është deklarata e djeshme kancelares Angela Merkel, e cila la një derë të hapur për një kompromis të mundshëm në ditët në vijim. Ditëve të fundit kemi dëgjuar akuza nga opozita. Me gjitha ta pati një kundër përgjigje nga Kryeministri i Bulgarisë, se Bulgaria dëshiron të shohë Maqedoninë në Bashkimin Evropian pak më shumë se Gjermania, mirë po janë disa çështje që duhet të zgjidhen, sidomos historia dhe heqja dorë e palës Maqedonase nga pakica Maqedonase në Bulgari. Besoj se do të kemi mundësi të shtjellojmë gjatë kësaj një ore, por ajo që desha të potencoj po ashtu çfarë vlen të theksohet në këtë momentum është që ka akuzat edhe nga opozita Maqedonase këtu që po zhvillohen negociatat të fshehta gjatë fundjavës në Bulgari. Ministri punëve të jashtme, zotri Bujar Osmani, gjatë gjithë kohës të tregon për aktivitet të vrullshëm diplomatik për gjetjen e një zgjidhje të pranueshme për të dyja palet në ditët në vijim. Këtë e le të kuptohet edhe Kryeministri Zaev me deklaratat e ti, por a do të arrijet deri në datën 8 djetor, kjo është diçka për cilën
çdo ditë ose çdo orë që kalon është më pak e mundshme se sa realitet. Ky kontekst, unë do të thoja që e kemi neglizhuar me vetdije në dy vitet e kaluara. Sinjalet e Bugarisë nuk janë që janë që vinë nga dita e sotme. Që u shfaqen rishtës. Ekziston një ngërç ose një le të themi një mungesë e një bashkëpunimi të sinqertë ndërmjet Bugarisë dhe Maqedonisë së Veriut një kohë shumë më të gjatë. Nuk është kjo në vitet e fundit. Në vitet e fundit për kundrazi kemi pasur shkrirje të asaj ati akulli që ishte krijuar në marrëdhëniet Maqedono-Bugare, po posaçërisht gjatë regjimit të Gruevskit. Dhe s'do mend që çështjet të cilat janë të ndjeshme dhe të cilat lidhen drejt për drejt me emocionet kolektive, por edhe individuale, janë çështje të cilat janë komplekse dhe do të ngjallin një furi reaksionesh edhe publike, por edhe do të komplikojnë çështje të cilat në parim duhet të jenë thjeshta, sepse kemi të bëjmë me çështje të cilat nëse do të trajtohen nga prizmi shkencor janë fakte. Dhe në qofse do të ndërtoheshin, në qofse qasja do të ishte përmes fakteve, normalisht këtu supozojmë se duhet të izolojmë emocionet e njerëzve, çështja do zgjedhja do të ishte shumë e lehtë, por ja që realiteti është ndryshe dhe fatkeqësisht do të thoja që dua të jem sinqerisht gabim që nuk nuk rrëshqasim drejt një udhkryqi dhe të marrim prapë Qosokakun ku ishim me qasjen të cilën e pati qeveria paraprake me rastin e Greqisë. Qartë, Berat, çfarë mendoni ju sa i përket kësaj pjese, kësaj pyetje? A jeni të një mendimi si Seferi apo keni mendim tjetër? Të gjithë me thanë, jo vetëm në këtu në studi, për të gjithë shpesoj për një arritje të një marveshë mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, që dhe mos këtë javë, dhe edhe me thanë 7 apo 8 djetor, kur është caktuar edhe mbledhja ndërqeveritare, mirë po, unë kam një dozë pesimizmi këtu, nëse si du mos të ditëve të fundit janë acaruar marrëdhëniet edhe deklaratet janë shumë kontradiktore mes palës të Maqedonisë dhe asaj Bullgare në lidhje me zgjidhjen e kësaj çështje. Mirë pa ajo që më shumë e kam vërejtur këto ditë, dhe me thonë, gjithë shka lidhet me marveshën e fëqinjësisë së mi, për në shkruar mes Maqedonisë dhe Bullgarisë, në shkruar dhe me thonë para 3 vitve, në vitin 2017. Mirë pa u aktualizua këto ditë, dhe këto paraqitet pengesa kryesore, palë Bullgare pretendon se ka të drejtën dhe duke akuzuar palën e Maqedonisë se nuk i përmbat asaj marveshje. Në anën tjetër, palën e Maqedonisë, më thonë, i referohet asaj marveshje dhe sile se ka të drejtën. Më thonë, këtu lindë ajo problemi se të dy palët të pretendojnë se kanë të drejtën të duke unë pështetur në atë marveshje në fëqinjësisë së mirë, mirë pas njëre nuk kanë zjeru ende argumentet apo faktet për të bindur qofte dhe opinioni, për qofte dhe përfaqësuesit ndërkombëtar. Mirë po këtu si duket nga një marveshje e fëqinjësisë së mirë do të kalujmë në një problem politik. Ta zë më thonë, kompromisi kërkot përmes rrugës politike dhe përmes ndurhirjes e faktorit ndërkëmtar. Mirë po, Bashkimi Evropian ka shumë të ngjarë që të përdor sërish metodologjinë apo ato parimit tashme të njora, shtyrje të mbledhjeve apo shtyrje fillimit të bisedimeve duke inkuadruar edhe Shqipërinë. Dhe më thonë, duke inkuadruar edhe pakun nëse jepet fillimi negociatëve Shqipërisë, do të jepet edhe Maqedonisë. Nëse Maqedonisë nuk i jepet, do të jepet dhe më thënë e Shqipërisë. Këtu kanë edhe ato në dorë një farë alibije për të zhvendosër datën e bisedimve edhe për Maqedonisë edhe për Shqipërinë, nërso problemi do të ngellet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë ndë pa u zgjidhur. Dhe elementi i dytë që shfaq një dozë pesimizmi, unë personalisht me do i kështu, është edhe emërimi i të dërguarit special nga ana e Maqedonisë së Veriut, domethënë është emëruar Vladu Buçkovski, kryeministër. Nëse gjithë ai aktivitet, gjithë ai vrull politik i ministrit të jashtëm i komplet garniturës të qeverisë së Maqedonisë nuk kanë mundur të arrinë një kompromis me palën bullgare këto ditë, është shumë e vështirë që një lehtësues, do të thoja, apo një i dërguar special të arritë të
kompromisin për një marrëveshje kaq të madhe, apo një marrëveshje historike, kur dihet se lidhësuesi mes palës greke dhe Maqedonit që ka qenë mbi 20 vite, mirë po sërish u dash të ndërhyj faktorin ndërkombëtar. Dhe unë mendoj se pa një ndërhyrje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është shumë e vështirë të arrijë një kompromis. Dhe sinjali i parë nga State Departamenti Amerikan tashmë është dhënë dhe me siguri e keni dëgjuar, thënë ato kërkojnë fillimin e negociatëve, ndërsa kontesti mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut të zgjidhet jashtë asaj, do të thonë të mos futet në kornizën negociuese, por të ngjitet një çështje mes të dy palëve. A do ndodhi kjo? Ideale do të ishte ideale, mirë po ka mundësi të ndodhë, ndoshta jo tani, por ka mundësi të ndodhë nëse politika e Shteteve të Bashkuara të Amerikës së fokusohet më tepër në Ballkanin Perëndimor dhe sinjalet tash të administratës së Bidenit janë se fokusi i parë do të jetë Ballkani Perëndimor. Dhe kjo mund të ndodhë se ne jemi përgjithësi vendet e Ballkanit Perëndimor janë aq të pafuqishme për të bërë një të thoja një fuqi të madhe siç është Shtetet Bashkuara, por edhe Bashkimi Evropian, të cilët tashmë do të kalojnë në një stad tjetër të marrëdhënieve ndërkombëtare, qoftë me Amerikën apo edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Shohim profesorin në aspektin historik. Profi, më intereson, a është lëshim, gabim, ndoshta dështimi politik bërjes, apo është problem historik? Ka dorë historia që duhet të trajtohet këtu si që thuhet, komisionet duhet të bëjnë punën e tyre të mirën me historinë, ndërsa politikanët me politikë. Cila është ajo halka që mungon në këtë zinxhirin që ti lidh të dyja këto punë? Unë mendoj se, prap do të them se një profesor, pedagog i historisë, po si që derisa thiremi në histori, duhet të jetë me siguri një shkencëtar, një person i aty profili për të sqaruar gjitha këto më së miri. Nëse shqyqojmë nga kjo piknisje në të ardhmen, me siguri se përsëri do të vendosë politika. Por nëse shqyqojmë nga kjo pik në të kaluarën, mu kjo segment do të vështirësoj këtë të ardhme, sepse patkecish do të them, janë hapur çështjet më sublime me cilat thirët gjithë një etnitet. Bëhet fjalë për... Me të drejtë, pa të drejtë, po. E tani, sa është ajo e drejtë? Do të them përsëri mendimin tim personal. Nuk është e drejtë në ditët e sot me pas 70-80 viteve të hapën këto çështje. Se nëse do të ishte shkencë e mirë fillë, ku thirën si njëra e vetë tjetra parë, do të ishte zgjidhur shumë më herë. Dhe shkenca nuk do të lejon të politikanët që të bëjnë kompromis në bja të së shkenca vërtet, nuk toleron një gjëtë të tjilë. Por duke i parë të gjitha rrethanat, unë përsëri do të kisha thënë, të letë kenë kujdes gjitha ata që marrin vendime, që ofshin vendorët, që ofshin ato rajonal, po edhe europian. Sepse si kur të mos ishin përzirë dheri në atë shkallë, të vendimarive të tyre, ku do të lehej, apo do të bazohej në shkencë, e jo në politikë, do të ishin zgjedhur shumë më herët çështjet në Ballkan. Sot si e shohim Ballkanin? E shohim si një kopsh në të cilin mbin, kultivohen lule të ndryshme, por të gjitha ato lule, sa që dëshirojnë të jenë më e mira, më tërheqësia për publikun, për njerëzimin, po aqë nuk e dinë se sa faktorë ndikojnë mbi ato lule. Qofshin ato të nëntokës apo të qiellit të ndotë. Si pas që është kush ka të drejt tani këtu, Bullgaria apo... Unë nuk i kësha dhënë të drejt Bullgarisë, për deri sa insistoj pas kaq viteve të drejtoj një çështje të këtilë. Ku ishte më herë? Po tani të them drejta e Maqedonisë në këtë segment, pse u vënë unë? Në qëfar baza ato arritën që të bëjnë gjithë këtë, që sot paraqet vërtet një bagazh për gjeneratat të sotmet, po edhe ato të që vinë pas ne. Qëllimi gjithmonë, gjithë veprimtarëve është, e sidomos asaj shkencore, mirëqenia njerëzore, e jo komplikimet e tërësishme, si që sot balafaqohet. Deri kur do të shkojmë neve, gjeneratë më gjeneratë të njëjtë probleme. Në thënë, nuk zgjidhen, por vehen, do të them, në qëllim, në tepik.
Edhe në momentin kur i duhet një respon, atëherë përsëri do të nxirren dhe më tepër e shoh sikur një kontekst artificial sesa natyral në këtë kohë. Më tepër më duket sikur politika bullgare brenda vetvetes dëshiron që të tërheqë sa më tepër poen. Pik. E njëjta më duket edhe këtu. Sa hapen negociata për të rregulluar një çështje për gjithë atë që synojmë brenda po edhe në arenën ndërkombëtare, ato integrimeve evropiane, unë e shoh sikur përsëri paraqitet brenda vetes problem. Kush mund ta sqaron atë këtë? Unë gjithnjë kam thënë dhe mbetem në atë qëndrime se ndikimi i jashtëm në Ballkan vërtet është shumë i madh, me të cilin të gjitha pothuajse kombet popujt kanë një problem. Problemi cili vështirë se mund të shërohet. Nëse marim tani segmentin e integrime, po ata që thrasin në integrim dhe detyrojnë që të integrojmi, ata i kanë gabimet, thiremi në histori, si kur ata të kishin vendosur më herët, thiremi u thirën në shtete nacionale, atër pse nuk lejuan që një plak të këtil të shërojnë me kohë. Por her pas herët disi si kur dëshirojnë të bëhet këj kopsh në një poligon, në një arenë ku duhet matur forcat, duhet bërë pazarlëqet, apo duhet ngritur ekonomia. Dhe pse historianëve ma mërë mendja se ju takon vetëm e kaluar atë flitet, e të gjitha ato që tregojnë, dëshmojnë të kaluar, sot përsëri nuk i shofim në sipërfaqe. Këtu e rrezë dyshimin që vërtet pse a thua dhe qëfar ndodhë, kush i ka kush ka timonin në duar të veta, shkenca apo politika? Sefer, ishe të ndërhysh? Jo të ndërhyun, desha të vazhdoj biseden aty ku e la profesori, por profesori qaset pak në formë idealiste dhe kuptoj nga emocionet me cilat e shek si në përkëmbur shkencen kundrit politikës dhe kjo është fakt dhe këtu vim të real politika. Vim të kë rethanat edhe historike, por vim edhe të rethanat aktuale, ku duam opuzuam ne vende, si në të shumicën e rasteve, gjithkush sheh parimisht interesin e vetë, dhe vendosat kërshi nevojës tënde, për të pasu një përfitim kundrejt interesit vetë. Këtu nuk duhet të harojmë që kjo histori Bugaro-Macedonase, ashtu si që e thash edhe në fillim, nuk është esoqme, nuk buron nga sot. Këto pakën ajtësi historike të bartura nga generata në generat, nuk kanë ardhur në form të pas strukturuar dhe pa një qëllim strategjik në kohën kur kanë ardhur. Ne nuk duhet të harojmë që para luftës e dytë botërore mardhënjet ndërmjet popujve që kanë jetuar këtu dhe mos këthejemi shumë brapa në periudën e shtetë formimit ose formimit të kombeve, ajo i takon më te për historista, trajtoj përmes fakteve dhe studimeve caja shkencore, por historia e shtetë ndërtimit të Macedonisë, Bulgaria në këtë rast, në disa raste ka të drejtë, sepse shtetë ndërtimi i Macedonisë pas viteve të vitit 45 është ndërtuar në prizmin për të ndarë Macedonasit dhe Bugarët dhe për të kryuar atë identitetin shtetëror të Macedonisë me qëllim që të shkëpus përfundimisht nga pretendimet teritorialit të Bugarisë në të ardhme. Dhe kjo ka qenë qëllimi i Jugoslavisë dhe ndërtimit përdorimit ose keqë përdorimit të historisë për të mbështetur një ideologi të caktuar. Ashtu si që ka qenë rasti edhe me rishikimin ose rindërtimin ose rigjetjen e historisë pas viteve të 90-ta në Macedoni, ku e gjitha jo histori u konstruktua me qëllim me nuansa anti-shqiptare. Mu për të njëtin qëllim, që të shkëpus ose të ruaj privilegjet e të parit të shtetit
për popullatën e cila ishte Maqedonas. Dhe tash kur hapen fakte historike, ashtu si që tash më herët, është shumë e vështirë, është shumë sublime që të ta, profesori. Mirë po, i vetmi moment i gabuar dhe vetmi qasje e gabuar se ne gjithsesi do duhesh ta kemi këtë debat në shoqërinë tonë. Mirë po, i vetmi moment i gabuar është që Bugaria, si pas mendimit tim, është momenti kur e hapë këtë debat. Dhe në vend që të krijojë miq dhe të kërkojë njerëz të cilët me cilët në mënyrë racionale do të mund të flas për të përball faktet shkencore për të arritur në një konkluzion të përbashkët, krijon një palë kundështuese e cila edhe në racion e tyre më të mirë nuk do të pranojnë vetëm për shkak të keq përdorimit të momentit kaq jetik për shtetin e Maqedonisë, në të cilën e shfrytëzon Bugaria dhe e komplikon rrugën ose perspektivën e Maqedonisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe implikimet të cilat vijnë nga ky moment janë shumë të mëdha se sa vetëm humbja e perspektivës europiane për Maqedoninë e Veriut. Ky implikimet janë ndoshta Bugaria ka marrë për mua një rrezik të panevojshëm për interesat e veta shtetërore kundrejt ndërtimit të një partneriteti strategjik me Maqedoninë e Veriut. Do thënë edhe forcat të cilat ose lëvizjet progresiste pro-bugare brenda për brenda Maqedonisë sot ndjehen të tradhtuara nga Bugaria ndoshta. Edhe vet ata maqedonas të cilët ndoshta kanë pasur mendjen e hapur kundrejt trajtimit të kësaj çështje, sot ato rrezikojnë të kthehen në armiq të cilët në të ardhmen do të humbin besimin kundrejt shtetit bugar. Dhe ajo që vlen të theksohet është dëmi kolateral që jemi ne shqiptarët brenda kësaj gjithë kësaj situate. Natyrisht që nuk do të krijoj miq apo që do t'i ofroj më tepër me bugarët. Dhe këtu mua më vjen ndoshta unë nuk kam mundësinë që t'jap një mendim përfundimtar, por kam të drejtën time ta shpreh një opinion timin që mendoj se është ose një strategji e mirë menduar deri në detaje nga shteti bugar, për të cilën dyshoj, ose është një rrezik mjaft i madh të cilën e ka marrë. Strategji e menduar mirë, e cila përfundon si? Një strategji që është menduar mirë në detaje të cilën unë nuk mund të them sepse nuk e di. Ndoshta ka një prapasken dhe një prapavi të mirë menduar me gjitha hapat të cilat do t'i ndërmerë derisa të arrijë qëllimi. Dhe cili do t'jetë qëllimi, unë nuk e di. Ose është një rrezik i panevojshëm dhe i pamenduar mirë të cilën e ka marrë Bugaria në këtë rast kundrejt Maqedonisë. Dhe shikoni, përveç se ka të bëj me çështje emocionale mbi historinë, mbi identitetin, mbi gjuhën, mbi gjithatë mbi të cilën janë ndërtuar në të kaluarën, për shembull për Maqedonasit, kjo ka të bëj aq më shumë me perspektivën. Sepse në këtë rast, Bugaria vendos në pikpyetje perspektivën e gjithë shtetit, jo vetëm Maqedonasve në Maqedoni, në pikpyetje. Dhe për atë them, unë nuk në këtë moment nuk mund ta vlerësoj a është një strategji e mirë menduar deri në fund ose është një rrezik i marr i pamenduar mirë që nga fillimi. Humbja e besimit Berat, humbja e besimit nga pala bulgare, mund të themi që kohën e fundit u erdhi në shprehje shumë, sidomos me prononcimet e ministres punëve të jashtme zonjës Zaharieva, të kryeministrit, të presidentit, të kryetarit parlamentit. Dhe tani pse erdhi deri te ky mosbesim kaq shpejt? Kush kontriboi në gjithë këto? Sjellja ta përfundoi mendimin, pyetjen. Sjellja e veprimet e kryeministrit Zaev, po edhe gjithë ekipit qeveritar nuk është që kanë qenë me një kundërpërgjigje të njëjtë, të stilit të njëjtë, sikur që
vinin nga pala bulgare. A duhështë e kryeministri Zaev të silët si kryeministri Gruevski dikur në 2008-ën që blokoi të gjitha rrugët në samitin e Bukureshtit dhe nuk pranoi të bën politika kompromisi me palën greke dhe tani erdhëm në një këtë deri në këtë situatë që sot të bisedohet edhe për etnogjenezën, për gjuhën, për identitetin. Ndoshta në atë kohë ishim bërë pjesë e bashkimit e Europian bashkë me Bulgarinë, me Rumaninë dhe me gjashtë shtetet të tjera, nuk do ishin ndoshta këto probleme. Nuk do i shfaqte Bulgaria, mendoj unë, këto probleme të cilat i shfaq sot. Po, me sigur, nëse do ishim si paketet në bashkimin e Europian, nuk do të lindin këto probleme. Mirë po, në mendoj se politika e Maqedonisë, domethënë çfarë ndodhi prej asaj periudhe deri tani që lindën të tjera? Po çe përmendëm edhe më herët edhe thënë di para forcit, domethënë në Bullgari ndoshta në momentin e fundit ka ndërtuar një strategji, mund të thënë një strategji të tipit nacionaliste, se që të hapish konteste historike në këtë kohë, kur gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor pretendojnë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, dhe Bashkimin Evropian ne të gjithë e shohim si një familje politike dhe ekonomike. Pa. Në rast të parë është një interes ekonomik i gjithë vendeve të Ballkanit që të inkuadrohen në këtë. Mirë po, të hapish kontest historik në këtë kohë është shumë e rrezikshme, jo vetëm nga pala bullgare se do të lindin shumë konteste historike. Profesori më mirë e din se nëse hapen çështjet historike duhet të hapen edhe çështjet historike të shqiptarëve të Maqedonisë, të Kosovës dhe gjithë vendeve të rajonit. Pastaj do të ballafaqohet me çështje historike, me konteste historike edhe bashkimi Europian në të ardhme. Do të lindë atëherë të drejtat e pakicës hungareze në Serbi. Do thonë do të krijohet sërish një problem apo një kontekst në Ballkan, jo politik, por edhe historik. Dhe kontestet historike kërkojnë shumë kohë, kërkojnë edhe shumë vite, dhe është e pamundur të zgjidhen mes dy vendeve. Pra nuk ka ndonjë shembull, të pak që në të shembull, që kontestet historike janë zgjidhur mes dy vendeve. Thënë është dashët në banë konferenca në dorkomtare, të si që dimë edhe pasojat janë shumë katastrofale. Mirë po, nuk është çështje historike këtu, politika e Maqedonisë, më thënë kryeministri Zoran Zaev, ka vepruar në përmendimin tim, ka vepruar drejt, se nuk mund të veproj si çështje vitit 2008 të blokojsh të gjitha procese, se nuk blokon të çështjen e qeverisë, por blokon gjithë qytetarët, gjithë etnitetet të cilët jetojnë në Maqedoni dhe të gjithë vendi. Pastaj edhe pasohet janë edhe për vendet e tjera. Mirë po, intervista e fundit që kryoj më shumë buja për njallë emocione, për mendimin tim ka mundur vetë të shmang disa elemente kryeministri Zaev. Sa i thasë gjua Maqedonas edhe Bulgari janë të njajshme. Ne kemi shumë gjuhë në botë që sot janë të njajshme. Nuk është vetëm Maqedonishtja dhe Bullgarishtja, më thonë të gjitha gjuhët ka një origjinë. Dhe ka shumë gjashmëri gjuhët mes tjerëve. Mirë pa, një intervist ishe më shumë në formën e lutjes, tha për të bindur palë në Bulgarit, se ne jemi fqin, jemi të njëtin, kemi gjuhën e të njashme, dhe du më thonë nuk duhet të na pengoni apo të vëndoni veto. Dhe që çështje vetos, e kemi diskutuar edhe më herë këtu në argument, është bërë problem, jo vetëm për Maqedoni, për shumë shtete. Thonë është absurde, një vend ve veto, ndërsa 28 të tjera apo 29 pajtohen me këtë me një vendim. Kështu do të ndodhë edhe me çështjen e Kosovës dhe Serbisë kur do të vinë deri tek inkuadrimi apo fillimi i negociatave, do të del një shtet, do të vendoj veto dhe gjithë procesi domethënë do të kthehet prapa. Dhe këtu do të lind nevojë një reformimi të vetë Bashkimit Evropian në aspektin e inkuadrimit dhe marrjes së shteteve tjera. Thon këtu kemi të bëjmë me çështje historike, që për shumë vende të Bashkimit Evropian as fare nuk është në interes të tyre të mbrojnë historinë apo historinë e Maqedonisë dhe Bullgarisë, që një punë që u takon historianëve. Dhe këtu mendoj se ne që përmendi edhe zotëriju më herët, se feri, më thanë këtu, është dashur me kohë të inkuadrojnë edhe historianët, të punojnë më shumë në këtë drejtim, të i përmbanë asaj marveshës së një njësi së mirë dhe të mos vije çështja deri këtu. Dhe më thanë çështja kur vjen tek finalja, ti tërhiqesh. Ose e ke pengesën kryesore në momentin kur është më aktuale. Dhe si pas jush nuk i është qasur me seriozitet kësaj pjese qeveria, po, me punën e komisionin, po, me historianët. Nuk është qasur me seriozitet. Po, dhe a i arriti kryeministri Zaev ato që dashti për mes asaj interviste apo bori domino efekt në vend? Që në brenda ka bërë të një pjesë të ashtë e ndarë dhe këtu opinioni është ndarë. Po, nuk shofë që ka ndonjë shenjë
pozitive edhe nga pala bullgare Nuk ka shenjë pozitive nga pala bullgare, mirë po ka krijuar një domino efekt u brenda, mirë po sikur kryeministri më shumë u fokusuar tek reformat e tjera dhe më shumë energji harxhon tek pjesa me Greqinë më herët, sikur e lanë mbrapa dhe e konsideronin të kryer marrëveshjen me Bullgarinë në bazë të marrëveshjes së Fëqinjësisë së Mirë dhe gjithçka këtu filloi neglizhimi dhe i komisioneve të që krijuan komisioneve nga historianët dhe ato për mendimin tim kanë qenë shumë pak të kyçur. Si e vlerësuat ju personalisht intervistën e kryeministrit? Po, personalisht unë mund të them se e konsideroj pozitive, nuk ishte diçka do një akus ndaj palës bulgare, pretendime, diçka tjetër. Unë më shumë e konsideroj si një intervist që kur je në ngushtë, kërkosh lëmosh. Dhe pa tjetër, ndoshtë të shkojsh për shtatje dhe palës, kundërshtare që të bindesh. Atë që lutë mëse i dhera, se është një veto që mund në kthej 20 apo 30 vite në basë. Sefer, pastaj juve dhe ju të jesë kofi për pjesën e historisë. Për qështjën e intervistës... Si e vlerësoni ju po, intervistën e Zotit Zaef, e cila realisht bëri buj dhe pre aty filloj dhe tensionimi në Macedonia dhe protestat e një pas gjdo ditëshme, po thuaj se të vëmëro dhe përmënes. Ndryshën nga viti 2008, unë mendoj se kjo qasje tanishme është shumë më pozitive, ose ka gjasa të prodhoj shumë më shpejt rezultat se sa jo që ishte në vitin 2008. Dhe këtu më duhet përveç punës të cilën e ka, dhe do të kthejmë të arsyetoj pse, përveç punës e kryeministrit Zaef, unë duhet të lavdëroj edhe punën e ministrit të punëve të jashtme, zotit Bujar Osmani, i cili ka luajtur rol proaktiv gjatë gjithë kohës, edhe është detyrë e tij, por duke ruajtur kujdesin që të mos imponoj petkun etnik në këtë çështje, petkun etnik të shqiptarëve në këtë çështje, duke ju shmangur deklaratave të cilet lidhen drejt për drejt me historinë, identitetin, gjuhën dhe përputhshmëritë ose kundërshtime që kanë me Bullgarinë, por duke ruajtur principin e asaj vet vendosjes ose vet identifikimit. Dhe kjo, me gjithë se sot u mundua me forcë të imponohet në diskursin publik për diskutim se si mundet një ministër i punëve të jashtme shqiptar të negociojë për identitetin, gjuhën, historinë e Maqedonasve në Sofje, duke që ja ka arritur të mbrojë vetveten me qasjen e tij profesionale, por edhe mjaft të kujdesshme në këtë kontekst. Çështja sa i përket kryeministrit Zaev, ajo është treguar që edhe me kontestin me Greqinë është treguar si një politikan i cili nuk ka frikë të marrë përsipër çështje me rrezik të madh pikë së pari për karrierën e tij politike, por të cilët involvojnë edhe çështje të cilët janë mjaft të rrezikshme edhe për atë personalisht. Ne nuk duhet harrojmë që jemi duke folur për tema emocionale të cilët mund të nxisin mjaft mullëf të një pjesë madhe e popullatës dhe të sjellin pasoja të tjera të cilët janë të paparashikueshme. Dhe kjo për mendimin tim është për ta përshëndetur guximin e tij për të hapur debatin. Megjithatë, përsëri jam i mendimit që forma më e mirë ose qasja e duhur për të zgjedhur këtë problematikë është përmes Komisionit përbashkët të historianëve. Dhe ngritjes së dinamikës së punës së atij komisioni brenda kësaj periudhe të ardhshme, madje unë jam i mendimit që duhet të mbështetur ideja për të sjell edhe ekspert të jashtëm, ndoshta gjerman, francez, të cilët kanë përvojë më të madhe në zgjidhjen e këtyre konteksteve historike, të cilët përfshijnë tema kaq të ndjeshme dhe senzitive për të lehtësuar procesin. Shihni, unë nuk njoh në Ballkan një popull i cili gjitha etnit në Ballkan kanë për të njëjtën ngjarje historike versionin e tyre individual. Dhe kjo tregon që asnjëra prej palëve nuk e ka versionin e drejtë.
për cilët palë po flisni tash? Për palën bulgare, maqedonase, serbe, shqiptare, greke, të gjithë, domethënë, grupet etnike të cilët jetojnë në Ballkan, për të njëjtën ngjarje historike kanë versionin e vet etnik. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse atë që u tha më herët, domethënë, historia është keq përdor për të kamufluar ose për të mbështetur një ideologji të caktuar në një kohë të caktuar. Edhe ashtu siç e tham, domethënë, gjatë pas luftës së dytë botërore, historia maqedonase u shkruajt për të mbështetur regjimin e Titos dhe për të mbajtur maqedonasit dhe bugarët të ndarë. Pas vitit 90 u shkruajt me tone dhe tone antishqiptare. Pse? Për të ruajtur me çdo kusht privilegjin e shtetit ose çelësave të kasës dhe të qeverisë tek maqedonasi. Më thënë, gjatë gjithë kohës në të kaluarën, edhe në të ardhmen do të përdoret historia, përsa ko nuk i qasemi në mënyrë shkencore dhe mbi faktet, do t'i shërbej një ideologjie ose një qëllimi politik që mund të ketë dikush. Dhe këtu duhet jemi edhe ne, si shqiptarë, mjaft të kujdesshëm dhe të reflektojmë nga gjithë kjo që ndodhë në rajon dhe për rreth nesh. Duam apo s'duam ne jemi pjesë e gjithë këtyre historive. Dhe ajo që di unë, përsa njohë unë, dhe me thënë, ne kemi mungesë të jashtëzakonshme të një kuadri të ri të historianëve të cilët janë shkolluar dhe profesionalizuar për mëtej në shkolla të jashtme për të marrë një qasje të re të mendimit për interpretim të fakteve historike. Dhe kjo do të na kthehet si bumerang vetë neve në një moment të caktuar. Sepse e vërteta është që shpesh herë historia në Ballkan, dhe këtu i përfshi të gjithë popujt, është ndërtuar mbi mitet dhe legjenda. Dhe mitet dhe legjenda shfaqen ku ka mungesë faktesh. Dhe ku ka mite dhe legjenda, ngritën gjithmonë bariera. Sepse për të ngritur mitin e një ose legjendën e një heroi të caktuar, ti duhet ndërtosh një armik që edhe me shumë gjas ka qenë i egër. Por ai armik i egër i asaj periude nuk është reflektim i kësaj popullate kundër të cilët s'ka luftuar ajo legjende asaj kohë. Dhe ndoshta është edhe natyrë njerëzore që, por unë prapë mendoj se është species ballkanike më tepër, i shkon që ne jemi gjithmonë më shumë të orientuar rreth asaj se çka na ndan, sesa tek ajo e cila na bashkon. Dhe më besoni që nuk ka nevojë askujt t'i tregosh se din se të gjithë se kemi shumë më shumë gjëra të cilat na bashkojnë sesa që na ndajnë. Dhe është fakt, shembull, atë që ka thënë kryeministri Zaev se gjua maqedonase dhe bugare kanë priardhje të njëjtë. Është gjuhë slave, është prej të njëjtës deg të gjuhëve. Është fakt se janë tash rrjedha dhe zhvillimi historik i ndërtimit të etniteteve nuk hy sepse nuk kam thirrjen e duhur, por ma do mendja që ka plot edhe shtetin e botë edhe të cilët flasin të njëjtën gjuhë, po janë shtetet. Deklaratën e njëjtë kishte një historian belg i cili është marrë gjatë është udhëheqësi i Institutit për Historinë e Evropës Juglindore i cili thotë ndërtimi i etnitetit maqedonas nuk është fare ndryshe nga ndërtimi i kujdo etniteti këtu. Dhe ne vetë si shqiptar kemi disa shkëputje të ndryshme historike dhe jemi vetë viktime kësaj forme të interpretimit. Dhe ja, po ja vetëm një shembull. Cila është trajtimi të cilën i bëri Enver Hoxha për 50 vite figurës së mbretit Zok? A ishte armiku më i madh i popullit?
Mirë po kur filloj të trajtojt përmes fakteve dhe formave pas rënjës ati regjimi, doli që mbretizok ndoshta edhe ka qenë i kohës, ka qenë i keq për një periudë të caktuar. Mirë po ka qenë shtetë ndërtuesi i, ose ndërtuesi institucioneve të para reale shtetë formuese në Shqipëri. Dhe për parametrat e kohës së sotshme ai mund tjetë i keq, por për parametrat e kohës në të cilën ka vepruar Raj, ka qenë një politikan modern, pragmatik, i cili ka hapur rrug europianizimit ose qasjes së mendimit europian të shqiptarve në Shqipëri. Kupton, kjo historia është gjithmonë një mishmash i madh kur i qasemi përmes vetëm prizmit ton dhe asaj të cilën ne duam ta zgjedhim për ta trajtuar ose për ta marrë. Dhe burim konfliktesh i përhershëm. Kur i përmendet historianët, do disha të ndërlidhëm edhe me profesorin, se tha që në fillim se për këtë duhet të flasin njerëz që të shkencës, që miren krye këput me analizën e kësaj pjese, të kësaj periudhe të historisë, më besoni profesor, ndoshta një 17 historian, kam thirë dhe të gjithë hezitonin disi të vinin dhe këto e kam bërç për t'ju a thonë edhe juve këtu në studio. Prandaj, jam mirë njohësi që jeni në argument dhe sigurisht që është çështje e ndihshme, por me gjitha to duhet të flasim. Nuk duhet, si që thatë, t'i fusim gjërat ndër tepi, po duhet të flasim ashtu si që është realiteti. Ju, si e patë në aspekt, me terminologjin historike, si e patë intervistën e Kryeministrit Zaev, sidomos aty kur fletë për periudën e Titos, që ka qeni detyruar Macedonia të jetë në kuadër të Jugoslavisë, se ndarë nga Bulgaria, që janë një familja, një popull vlazëror dhe shtu më ratë. Se nuk ka qenë periudhë fashiste këtu, Bulgaria nuk ka qenë fashiste, po ka qenë qlirimtare, Kumanovës e shumë qyteteve tjera. Unë realisht nuk e kam dëgju intervistën, se vërtet disi jam i lodhur nga gjithë ajo që flitet nga politikanët, kure shofim se veprat janë shumë të ngadalshme, apo mungojnë tërësisht ato vepra, por tani, si kur për e thuni ju, unë e shof cili do të jetë, pa e mruar asë njerin, e shof si një dëshirë për të realizuar diqë, për të haruar diqë. Do tëtë, e shef ardhëmërinë në fakt, por unë e thëmë në këtë formë, në këtë mënyrë, dheri sa është vendosur për cilin do popull, ku do në botë, sidomos në Balkan, është gabimi më i madhë, sepse dhe sot në këtë formë, neve i pshefim gjërë. Por dheri sa e dim se dikush është këmgullës ndaj meje, se unë nuk kam argument për një gjëtë të tilë, unë duhet të jemi vedishëm sa i herë do kur do të anëzirë në patë të njëtin problem. Edhe si pas meje është, dheri sa he shkenca, atër hapet ma mirë të thëmë pëse u do shkenca, ndoshta, ndoshta e më gabim, por... Para shkenca. Vërtet, unë nuk di si ta gjej terminologjin më të përstachme. Si kur të ishte vendosur në bas të shkencës, gjithë një sot nuk do të ishin këto probleme, ndoshta përsëritem edhe me parafolësit edhe vetë në... Cila është zgjidhja, thash, profesor? Zgjidhja është, si pas meje, gjithçka që është apo nuk është kontestuese, apo mund të te i kalohet, mendimi im është të lehet në duar të këti komision. E pastaj të flasin ata e vendim marës. Por, sa do të na ndryshon për diqëmërin puna e komisionit, sepse edhe aty ka antarë mrenda komisionit të cilet janë kunder prononcimeve të Kryeministrit Zaev, më thonë, nuk është që është i bashkë të gjithë janë në të njëtin rrugtim, janë të njëtën ide si kur Kryeministri, por historianët flasin në diçka tjetër, sidomos ato antartë që janë brenda komisionit. Antartë e pjesës bulgare atje flasin edhe ato simbas asaj që historisë që ato e din që mendojnë se është reale. Por sa kjo neve do të na ndryshoj jetesën në kuptimin e asaj në revidimin e teksteve? Ku është këtu historia e shqiptarve? A hap kjo kutinë e Pandorës për të bërë një thjesht
një përmirësim të gjitha fakteve historike të cilat, për të cilat deri më sot ndoshta edhe kemi mësuar në bazë të ligjeratave që nuk kanë qenë në plan program nga një profesor i caktuar dhe tani duhet të futen ato plan programet. Çfarë do të ndryshon kjo në përditshmërinë tonë? Kjo pyetje vërtet më tërhjek shumë, se kjo është ajo që ne duhet diskutojmë më së tepër. Ne sa do që flasim për kontekstin Maqedono-Bullgar, ne përsëri do të jemi të thatë në atë kontekst, sepse mendimet tona ndoshta do t'i merë dikusht, por jo që do t'i aprovoj. Unë këtë e shof atë që duhet vërtet të jemi këmbgulës, në fakt këmbgulës, të jemi sigurt se çfarë ndodh, kush është në komision dhe çfarë diskutohet në atë komision. Kam informacion se do të pyqen edhe historian shqiptar që kjo është një lajm i mirë, në komisionin Bullgaro-Maqedonas do të ketë dhe historian shqiptar. Kjo është një lajm i mirë, të paktën që deri më tani s'ka pas asnjë antar shqiptar në atë komision. Unë e shoh si pozitive dhe të patjetërsueshme çdo komision, në çfarë do niveli dhe në çfarë do segmenti që të formohet. Ne flasim për një shtet, e derisa jemi qytetarë të këtij shteti, do të jemi hisetarë në gjitha të mira dhe të këqija që mund të vinë. Ne përsëri na bie hiset që dalim edhe të mbrojmë apo thjesht të merrim me të njëjtat çështje. Ajo që kisha porositur apo është e udhës që të bëjnë komisioni, ndoshta është të shfaqet gjithë ajo që është kontestuese dhe këtë qytetar, këj popull të di çfarë është e kontest. Jo të mbeten mbrenda dyrëve apo mureve të mbyllur, edhe një dit u vendosë kështu edhe u kry. Pa atëherë, profesor, ja hapë derën pëse u do shkencës të hyë me dy kampë mbrenda në komision, nëse i shfaqen gjitha ato përplasjet edhe mosë. Unë mendoj se duhet qasja tjetë të do shtatë, unë kuptoj idejnë tuaj sinqerë që e thoni, por sa praktikisht dhe realisht ajo është e mundshme ose është duhet të bëhet, nuk e ndajtë njëti në mendim, sepse atëherë me të dy portat e mdaja dhe t'i hapim se u do shkencës t'i në komision dhe atëherë më nuk do t'flitet për fakte dhe për argumentet. Jo bashkë në këtë formë, unë them ata që do t'jenë të shkencës, ata do të jenë të njoftuar. Sidomos, le t'jenë të njoftuar aty ku është bërë kompromisi. Kompromisin do t'a pranojmë si diçka. Jo që do t'a shkelim për kaluarë, po të shofim ta. Kishte rezultat për kompromis për disa figura historike, për shembull për vlezrit Kirilit dhe Metodit, Samuilin, po. Ka pasur kompromiset të caktuara, por ajo që prap të rikthehem tek ajo para që e thash, ose është një strategjie mirë menduar e Greqisë që e hapë në këtë formë, e Bullgarisë që e hapë në këtë formë këtë çështje, ose është një rrezik i pamenduar mirë. Nëse do të ishte një rrezik i pamenduar mirë dhe vjen nga nevoja për të fituar poena politike brenda për brenda Bullgarisë, do të jetë një dëm afagjatë. Nëse është një strategjie mirë menduar nga Bullgaria, do të duhet të shohim se cili është qëllimi të cilën duan ta realizojnë me atë strategji. Por gjithsesi që ne këtu kemi nevoj të flasim dhe të kemi debatet të këtila të hapura. Dhe vetë mungesa e historianve të cilët po heshin e nuk debatojnë publikisht, lë shumë për të dëshiruar dhe hapë shumë pikpyetje të mdhaja. Është çështja që nuk janë të sigurt në faktet të cilët i posedojnë, në përgatitjen e tyre profesionale, është çështje se kanë frikë se do të shihen din diçka të cilën ne nuk e dim dhe kanë frikë të na thonë, por të gjitha këto sjellin që historia e cila nuk është ajo reale dhe futet nën tepik, na kthehet pastaj fytyrës në momentet më të rëndësishme për perspektivën tonë. Dhe një prej gjërave, ndoshta këtu profesorin më mirë mund të thosë, mund të na qartësoj, por kontekstet historike, çështjet historike, rrethanat historike, ngjarjet historike janë më lehtë të debatueshme nga një periudhë më e largët kohore,
se sa nga ajo ku njerëzit të cilët kanë qenë pjesë e asaj ngjarje apo rrethane historike, ende vazhdojnë të jenë djallë dhe kujtesa dhe memoria që buron drejt për drejt nga ajo ngjarje nuk i lë ato të hapen për një trajtim ose për variantin që është nga ana tjetër. Imagjinojeni se çfarë do të ndodhë për shembull mbas le të themi 50 viteve në qoftë se nuk ndryshohet kjo qasje tani në kontekstin ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Nëse Serbia do të vazhdojë për shembull që të mos pranoj krimet të cilët janë bërë mbi popullatën civile shqiptare në Kosovë, të mohoj përdhunimet, masakrat dhe gjithçka që është bërë mbi popullatën dhe t'i fshi nga historia me të cilët i edukon brezat e vetë të ri dhe t'i ushqej vetëm me frymën e asaj se Kosova është Serbi dhe se na është marrë një tokë e shenjtë të cilën me të drejtë është dashur ta kemi ne, ky konflikt nuk do të shkojë më larg. Se 50 viteve do të rikthehet sërisht. Dhe do të vi prapë të kemi kontest historik mbas 50 viteve. Po do të prandaj them se është e nevojshme që historianët dhe këto procese të zgjidhen një herë për gjithmonë. Ose çfarë do të ndodhte për shembull nëse Gjermania naziste nuk do të kishte pranuar fajsinë e vet dhe nuk do të merrte përgjegjësinë për krimet e bëra dhe do të mësohet është një histori tjetër në Gjermani nga ajo që mësohet sot. Po se nuk veproi edhe Bullgaria një e cikur Gjermania në atë kohë, dhe më thonë edhe Bullgaria ka qenë fashiste dhe duhet ta pranon se ka qenë fashiste në atë periudh dhe jo të kërkom për një shteti tjetër që t'ja mohon një fakt historik i cili ka ekzistuar në atë kohë, një periudh historike fashiste. Po, me gjitha të ajo që nuk mësohet për shembul për këtë rast. Një veprim politik i gabuar, një dështim politik. E tash nuk do të bëjnë interpretime shkencore, do të jap vetëm prej asaj se si trajtohet në opinion. Në për shembul një pjesë e asaj populate, ndonë se këto kanë qenë nacist, nuk kanë bështetur faktikisht Bullgaria, ka qenë aleate me Gjermaninë fashiste, mirë për nuk ka pasur të inkorporuar plotësisht ideologjinë fashiste, naciste brenda për brenda sistemit të vetë. Dhe për një pjesë të popullatës në Maqedoninë lindore, ato vërtet kanë qenë shlirimtarë, sepse i kanë shliruar nga pushtimi sërbo-kroato-sloven. Dhe në këtë rast, natyrisht që për ato nuk kanë qenë okupatorë, kanë qenë shlirimtarë. Mirë po, duke mohuar, duke dashur të fshehin regjimin sërbo-kroato-sloven para luftës së dytë botërore, fajsinë hudhen të gjithën mbi bugarët. Dhe është e vërtetë që ka pasur një strategji të ndërtuar shtetërore për transformimin e bugarëve në Maqedon, edhe të sërbëve në Maqedon, në Maqedoni. Dhe këto tema duhet të trajtohen një ditë. Me gjitha të, ju nuk mund të vini sot dhe ti thoni dikujt që ndjehet si Maqedon se nuk është Maqedon dhe është Bugar. Kjo është nonsensi shekullit 21. Dhe gjithkush e ka të drejtën e vetë të plot të ndjehet si të doj dhe ku të doj. Çfarë qasje duhet të kenë tani këtu palën shqiptare, sepse edhe sot opozita, por edhe kryetari Levicës, si të majtë Sapastjevi, kërkon ndim vëlezër shqiptarë dhe dhituni në radha tona, në bashkoni. Jo, është pikrisht e deklarata ku ai dy pasu se më vonë hudhen akuza mbi ministrin e jashtëm Bujar Osmani. Andaj desha të bëj, po. Aty pasre me sinceritetin e asaj thirje. Por gjithësësi që unë mendoj se shqiptarët duhet jenë njaftë të kujdeshëm kur ndërhyjnë në këto kontekste historike, sepse mund të prodhen pak kënaqësi të cilet më vonë mund të na kushtojnë shumë në marrëdhëniet edhe me bugarët edhe me maqedonasit, dhe për në fund para se shof profesorit do të ndërhyj, dhe gjithsesi shqiptarët në rastin, në qoftë se do të kishte sinqerisht kërkesë që shqiptarët të involvohen në këtë kontest, shqiptarët mund të shërbejnë si pikë bashkimi edhe për bugarët edhe për maqedonasit.
sepse uralisë ndërmjet uralisë, sepse në të dyja rastet shqiptarët kanë pasur ngjarje dhe momente historike ku janë ndihmuar me njëri tjetrin dhe faktikisht kanë bashkuar edhe maqedonasit dhe bugarët. Dhe nuk duhet harrojmë se Bugaria ka luajtur, Bugaria asaj kohe ka luajtur një rol mjaft të rëndësishëm në ringritjen e rilindjes shqiptare në Sofi. Bukureshti dhe Sofia kanë qenë dy qendrat kryesore mbi të cilat është ndërtuar koncepti i kombit shqiptar. Kur rilindësit tonë kanë vepruar, edukuar, po. Se ka një preardhje shqiptare, profe? Jo, unë do të them, në këtë vi, që për e thotë zotin Seferi, është mëse vërtet ajo, se gjithni në Balkan luhet bëhet një udhkryq, e ai udhkryq është më në Maqedoni, Serbi, Greqi dhe Bullgari, Shqipëri, që nuk do doja të thiremi në ato të dikurshme. Ose në terma infrastrukturore, koridori 8 dhe koridori 10. Ashtë vjetë. Që tani mundohet të zbukurohet me qëllimet të tjera, 8 dhe 10. E thash edhe në fillim, nëse jo sot asë njëherë nuk kemi pasur aqë shumë historian dhe njerës të cilët i njohen, po edhe politikolog që i njohen mirë këtë problematik të Balkanit. Flasë për etnitetin shqiptar. Ata nuk do doja të heshtin edhe ma. Dua që tjenë sa ma aktiv dhe vërtet të zhveshin gjithë shka që është e nevojshme për ditët e sot. Nëse që shofun të ardhme, nëse arrihet një kompromis, ose nëse flijojmë gjitha të kaluar për brezat e ri, atëherë pa tjetër se duhet të meret një konsensus. Ashtë, duhet të meret një konsensus. Në nivel të intelektualve, apo në me debate ma të gjera, duhet një konsensus politik të përshinë. E bëjmë këtë lëshim për hirtë të kësaj. Po kjo të regjistrohet në histori, se këshu ka ndodhë për shkak të kësaj. Edhe të me kushtjet mos rihapet as njerë. Më thënë të vëroset një qështje e tjilë. Dosje e tribunalit të hadhe. Ndo shta shumë iluzion. Pale shqiptarëve në këto ditë, me thënë, të atishojë të gjitha rjetët sociale dhe deklaratët që vinë, edhe nga institucionet që drejton nga shqiptarët, por edhe nga organizatat jo qeveritarë, me thënë, të gjitha janë në bështetje të poplit Maqedonas dhe të identitetit Maqedonas. Dhe këtu ne kemi të reguar atë gëdishëmërin, më thonë se jemi për kra tyre dhe jemi për zgjidhjen e kontestit me Bulgarin. Sepse ne kemi qenë në lëkurën e tyre bashkë për tyre. Bashkë me to. Dhe nuk është një ndjenjë mirë kur dikush mundohet të tamohoj edhe identitetin edhe gjuhën. Dhe është fatkesi kjo që undodhë atyre, por gjithësësi që shqiptarët e kanë provuar në lëkurë të vetë. Ajo që duhet jemi më të kujdeshëm gjatë kësaj periudet, më thënë, sërish duhet këthemi të historianet, thënë se nëse hapet ajo kutia, po reformon të gjitha tekstet shkollore në pjesën Bulgari, Maqedonia e Veriut, në pjesën historike, duhet të futen edhe pjesa shqiptare historisë. Thënë, kemi në tekstet shkollore të cilet nuk javlen të jenë prezente. Pas me lukë nuk shqipen faktet historike për shqiptare. A mundem të jenë pak me sinqerë dhe t'i bim pak më drejtë kësaj punë. Absolutisht interesi, gatishmëria dhe përgatitja për të qasë kësaj pune. U hapën libra shkollor, Ministria e Arsimit bëri thirrje për intervenimet e nevojshme që duhet të bëhen në libra shkollor të cilët kanë qenë gjatë gjithë kohës në diskursin publik të cilët janë ofenduese, nënshmuese, nuk kam këto gabime, ato gabime, kur u hapë kjo thirrje për të apliku ose për të intervenu, thuaj se minimale ishin intervenime që erdhe nga profesorët dhe mësuesit dhe arsimtarë shqiptarë. Kjo të regon që ne duam të flasim, por nuk duam të punojmë. Në ndodhe, mos në ndodhe njëta. Edhe kur do të hapen, edhe kur do të hapen çështjet e historisë shqiptare, ne duhet jemi të gatshëm që disa fakte nuk do të jenë ato të cilët na janë servuar dhe ne i kemi mësuar. Dhe duhet edhe ne të qasemi me mendje të hapur që jo të gjitha figurat për të cilat kemi menduar se janë heroj dhe të përfundojnë si të tjo. Dhe jo të gjitha figurat të cilat i kemi ndoshta dhe duhet i ndajmë me dika. Unë këtu do të shtoj vetëm me... Ne kemi më pastër historinë. Jo. Mëse të them... Gjesh mes gazetarës, opinistës, opinionës. Profesori, mund në tregoja, jo jemi pastër me historinë. Êshtë shumë e rëndësisht me për këtë moment se cilin koncept do të mbaj. Si shtetë formuës ose si shtetë. Nëse shkëm në konceptin qytetarë,
Atëherë mund të disa, ose ajo e kaluar të mbetet më heshtë. Relaksuese. Po, ama me kusht, vërtet e thëm me kusht, koncept që dhe thënë, ku vërtet se cili do të ndjetë ashtu si që e thot ai koncept. E jo, kur na konvenon të thiremi në koncept nacional, si që përmend, tekstet gjithmonë kemi bashkuar. Aspak nuk është arrita ai realizimi gjithasaj. Që është me e keqja sa ti nuk është edhe shkencë, sa ti ka edhe komplet fabrikime. Po, informacionet të cilat gënjeshtra. Ka një prapavi që është shumë e qartë. E ky le të mbetet një shembull sidomos për falen Macedonas. Se pasi që historikisht kemi qenë për krah tyre, në zgjidhje, në përkrahjen e çdo zgjidhje të gjithë çaj, do ta them, edhe për shtetin. Ne ishim ata që në vitin 90 në referendum dolëm edhe fitoi referendumin në atë formë dhe u kriju shteti. Le të jetë mirë njohës se cili, qofsha unë apo tjetri, për mirëbërjet tonë. Përderisa nuk jemi mirëbërës, edhe lejohet kush si t'i kujtohet të bën një tekst, i cili tekst pastaj të t'len pasoja shumë të mëdha, nuk mund të pranohet. Se për këtë tekst e vetëm edhe këtë do të ashtojës informacionet, të cilën thirem në burime, në argument. Është bën një hulumtim në të cilin hulumtim del se këto tekste as pak nuk i plotësojnë kriteret. Edhe pse çdo kush që lexon me automatizëm e kupton se nuk është, por në formë shkencore është dëshmu dhe përsëri nuk merret në shqyrtim një gjë e tillë. Përderisa shkohet në atë formë, unë mendoj se gjithnjë do të kemi të lashe të këtilla, qoftë me këtë, qoftë me atë, qoftë me kujdin e sësi, se Ballkani është i tillë. Ndoshta nuk u deshtun të them këtë se si historian, si pedagog i historisë, do të thirëm gjithni në të kaluarën, por besojni se dhe neve në mungojnë ato që duhet të kemë. Tani t'i kthehemi pak kësaj pjesës politike. Berat, sa ka unitet qoftë brenda koalicionit të LSD-MS PAM edhe disa reagime nga ish bashkë partijak të Zoran Zaevit, ish kryeministri, ish lideri LSD-MS, Branko Crvenkovski reagoi ashpër ndaj asaj që e tha se një politikan nuk guxon të bën interpretime të tilla, është gabim. Ato janë gënjeshtra që i tha etj. Në këtë lloj e kishte atë reagimin e tij, por sa është unike qeveria si qeveri, por edhe LSD-MS-ja si LSD-MS. Për ato që të arritet një zgjidhje apo të shihet një dritë në fund të tunelit. A do t'i arrijë kryeministri Zaev deri te qëllimi i duhur, pa qoftë edhe në muajin mars, ndoshta të presim administratën amerikane të formohet, nuk është, ndoshta edhe vonë edhe në mars të fillon konferenca interqeveritare. Te kjo pjesa e unitetit nuk dishoj as pak, nuk dishoj fare, ka unitet të plot në qeveri. Thënë edhe përmendi kolegu, thënë aktiviteti Bujar Usmanit në drejtim të zgjidhjes së çështjes së Bulgarisë. Jo, në kuptimin e partnerëve shqiptarë në rregull, por partnerëve brenda koalicionit të LSD-MS si LSD-MS, po janë një grumbull partish brenda. Pavarësisht asaj, mendoj se ka unitet. Mund të dalë ndonjë tek tuk ndoshta është harruar për një kohë të gjatë nga skena politike dhe tash momenti më i mirë është të delë në skenë dhe të thotë diçka. Ish kryeministri Branko Crvenkovski ne e pam se reagoi ashpër. Mirë po, LSD-MS me gjithë partitë e koalicionit ka unitet të plotë. Plus edhe partitë shqiptare janë në krah me politikat e kryeministrit, pra janë si qeveri për të zgjidhur kontestin me Bullgarinë. Thonë çështja e opozitës është diçka tjetër. Çdo herë opozita ka të drejtën e akuzës, ka të drejtën e kritikës. Mirë, opozita shqiptare kërkon më tepër konstruktivitet, kërkon përfshirjen e saj në bisedime. Një konsenzus i përbashkët për... Ato të gjithë, këtë çështje nuk është komplet në duart e kryeministrit. Zaev, më thonë, është një çështje që më varet edhe nga pala bulgare, por varet edhe nga ndurhirja e faktorin ndërkëmtare, bashkimit e Europian dhe Gjermanisë. Më thonë, sinjalet apo reagimet më të mdhaja, më të fuqishme vinë nga kancelarja Gjermane Merkel, se
çështje duhet të zgjidhet, pastaj siç e përmendëm edhe nga State Departamenti Amerikan. Do të thonë është një çështje të cilën nuk do ta mund ndoshta ta zgjidhin Borisov dhe Zaev, por do duhet edhe ndërhyrja e jashtme edhe të arrihet deri tek një zgjidhje, qoftë tani, qoftë në mars apo në prill. Tanë është ai varianti rezervë që prolongohet edhe mbledhja ndërqeveritare edhe fillimi i negociatave të për deri në muajin mars që të futin në pako sërish Shqipërinë. Se për Shqipërinë sërish ka tendenca nga disa vende europiane që mos të jepet data për fillimin e bisedimeve. Sefer, më duket se me Bashkimin Evropian prej janarit kryeson Polonia apo një shtet tjetër? Fakt e pash kush është, por tani nuk më kujtohet. Kësë është më rëndësi? Është Polonia duhet të jetë, po. Më duket Polonia. Janë në rotacion 6 mujor dhe... Sa janë gjasa të shifet një dritë në këtë tunelin e erë që ka fillu rukëtimi, zoti Zaev, a mund të mbajt konferenca në brenda këti mandati që e ka, brenda këti kryesimi që e ka në Gjermania me Bojen? Ajo ishte një formë simbolike se një nga antarët më të fuqishëm të këti bashkimi, këti unioni që ndron prapa zgjerimit. Dhe kjo ishte simbolika që donte të jep Gjermania me fillimin e negociatave. Fillimi negociatave me Maqedoninë e Veriut është dashur të filloj në vitin 2005. Ne jemi vonë, 15 vite jemi vonë. Dhe nuk e shoh në këtë kontekst problemin se a mund të fillojnë në mars, në qeshor, në dhjetorin të vitit të ardhshëm. Është problemi këtu për atë thash që implikimet janë shumë më të mëdhaja se sa vetëm vetoja ndaj Maqedonisë dhe mos marja e negociata. Me thënë, në disa vite me radhë si këto të 15 vite i besimit mes palës bullare dhe asaj 15 vite si do të arrihet, po, me çfarë aneksi? Ja, 15 vite me radhë Bashkimi Evropian rënon kredibilitetin e vet në sy të qytetarëve të Maqedonisë, por edhe të shtetet qytetarëve tjerë shtetës në Shqipëri, Kosovë dhe gjithka tjetër. Dhe rënimi i këtij kredibiliteti hap rrugë për ndikime nga vendet tjera, të cilat është e natyrshme që do të mundohen të rrisin interesat dhe influencën e vete kur do gjejnë një shtek për të futur në obor tënd, kur thonë, dhe kur nuk ta duan të mira. Prandaj, për mua më shqetësuese është se çfarë shtegu dhe sa shtek ka hapur kjo vonesë, se sa kur do të fillojnë negociatat me Bashkimin Evropian. Natyrisht që edhe ajo, por është më pak shqetësuese në këtë moment dhe më shqetësuese është sa do të zgjas kontesti Bugaro-Maqedonas për fillimin e negociatave, por edhe asaj se kujti ka bërë vend për të hyrë në këtë mes. Dhe se përket pyetjes për formën se si do të zgjidhet, që kur ka vullnet dhe kur arrihet në një dakordsi, forma dhe mënyra është si që mësuam të ndëgjojmë zgjidhje kreative. Do të dalë zgjidhje kreative, kur do të ketë vullnet dhe dakordsi për të arritur në marrëveshje. Dhe kjo mund vi, si që tha, edhe përmes një utrëfysi, mund vi edhe përmes një zotimi tjetër në dokument ndërmjet palëve. Do të vi në një formë, në rregull, po sa mund të shkaktoj ajo trazira të tjera, në një krizë të re politike në vendë, sepse problemi më shqetësues gjithka që është jashtë marrëveshjes për opozitën këtu është pak diskutabile. Problemi më shqetësues në këtë rast është se deshëm ne apo s'deshëm, kjo situatë ose ky kontekst bilateral historik mes Maqedonisë dhe Bugarisë u bë pjesë e procesit të negociatave. Dhe kjo është mjaft shqetësuese për rrugtimin e mëtejshëm të Maqedonisë drejt Bashkimit Evropian, sepse ne sot kemi Borisov në kryet të qeverisë, mirë po nesër mund kemi një populist nacionalist në kryet të Bugarisë i cili në gjitha format dhe mënyra do të blokoj Bashkimin Evropian, do të blokoj Maqedoninë. Prandaj,
edhe forma se cilë kompromisi në këtë rast i Maqedonisë duhet të jetë që kjo të mos ndërlidhet në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë me progresin të cilën e bëjmë drejt reformave për të integruar në Bashkimin Evropian, dhe kjo të mbahet ashtu edhe siç thot SBA-ja jashtë procesit negociues dhe të zgjidhen çështjet bilaterale ndërmjet dy vendeve. Kjo është A jemi pakten, në rrugë të drejtë drejt asaj apo? Po, kjo është procesi negociues. Tash unë mendoj që do të arrihet një kompromis, patjetër të arrihet një kompromis, ose do të ndodhin situata të cilat do të jenë të pafavorshme në një të ardhme të afërt, do të jenë të pafavorshme për gjitha palët. Përfshirë edhe vetë Bashkimin Evropian edhe vetë Bugarinë. Përfshirë edhe regionin. Dhe unë besoj fuqishëm që racia do të funksionoj në këtë moment dhe nuk do të lejoj që kjo spirale e rrezikshme të rifutet në Ballkan. Sepse sa po e kaluam me rastin e me blokadën që e kishim nga Greqia. Dhe rikthimi i një spirale të tillë të rrezikshme e cila na mban në vend dhe na kthen në histori, e kthen politikën gjatë gjithë kohës të flas për prizmin të historisë, është një luks të cilin nuk ka askush nuk e ka forcën ta rimarë. Po, ja jemi në rrugë të drejtë, drejt dritës në fund të tunelit, përmes historisë apo politikës? Dëshiroj të jemi optimist edhe jam i sigur se do zgjidhet, deshëm apo nuk deshëm, se është edhe interes më i madh. Po, sigurisht. Po, do të doja që vërtet gjithë ajo që është kontestuese, sublime, që prek çështjet qofshin kombëtare apo fetare, ndërmjet këtyre dy etniteteve, të jetë më së miri e zgjidhur, sikur se shembujt Gjermani, Francë, ose u kuet, dhe shumë shembujt të tjerë në Evropë dhe botë. Po që se prekët, do të them, dregza në aspektin historik, se që përmendi Seferin, nuk do doja këtu të diskutoj se për gjithë është e qartë. Ne vedim se çështjet që tani tregon historia, që në thret historia janë jo drejtësisht të vendosure dhe mund të hapen plak dikun tjetër nëse ka. Aso far planësh, atër mund të jetë një dyshim, por duke pa elanin ose dëshiren e kësaj garniturët, a tha, mund mendoj se marë shembulin e Greqisë, ku një emri ndrohet shtetit, njerë në fillim ishte flamurit, tani emri, mendoj se kjo do tjetë më lete e përbaluash. Berat, për në fund, një mesazh i yti, një nga gjithë kjo që u tha, a mund të pritet ndë një kriz nëse eventualisht nuk mirët data me 8-10 orë, nuk arrihet ndë një aneks marveshje si që po folet që po bot përpjekje edhe për mes të dërguarit special të animo Zotit Vuçkovski brenda këtyre ditëve deri me datën 8-10 orë, atëherë mund të pritet në një krizë, a mund të kesh përdor këtë opozita, mund t'i lëkundet thjesht edhe pozicioni qeverisë, apo besueshmëria e qeverisë? Nuk besoj se mund t'i lëkundet pozicioni qeverisë, përshka kë pavarësisht edhe nëse dështojnë bisedimit, sepse edhe opozitën nuk ka një strategji apo një plan të qartë se si mund të zgjidhë kontestin me Bullgarinë. Mirë po, si opcioni tret që vendet balkanike ndoshtë janë mësuar të shfrytëzojnë nga Bashkimi Evropian, mbetet që Bullgaria ndoshtë deri në fund të mbaj këtë qëndrim të preje për veto, mirë po nëse i ofrohet ndonjë pakë ekonomike si që ishte rasti edhe me Bullgarinë, me Greqinë, se Gjermania ishte ajo që e shpëtoi Greqinë nga kriza ekonomike, nga kolapsi, nëse paraqitet edhe një opcion i tretë ka shumë mundësi që të zgjidhet deri më 8-10 orë. Thonë, këtu janë në lojë edhe çështjet ekonomike Bullgarisë. Me siguri, strategjia ndërtuar nga Bullgaria, qoftë në aspektin historik me Maqedoninë, ka ndoshta prapavinë edhe ekonomike, se vendet e Ballkanit janë mësuar të përfitojnë momentin e fundit diçka në aspektin ekonomik, se janë të pafuqishëm për të vendosur në aspektin politik dhe historik për çështje kaq madhore. Mirë, por nuk pres ndonjë krizë në
këtu brenda në Maqedoni, sepse me kriza ne jemi mësuar, më rëndësishme ne të dalim nga kriza, se gjithmonë, sa e shohun jemi në krizë, njerë në krizë me vetën Bulgare, tash në krizë me vetën Greke, tash me vetën Bulgare. Po, e dim që vazhdimisht jemi në krizë, po edhe në politikën e brendshme, krizë në parlament, mungesa e mjaftueshme e deputetëve për të miratuar ligje, po edhe qofshin ato për të mirën e shëndetit publik të qytetarëve, fundi-fundit ishin edhe të tilla probleme, pa mundësohet mbajtja e seancave online e tjere tjere. Unë do doja të flisnim edhe për një qik diqin, që çfarë bëri qeveria deri në këto një qindim, por realisht nuk kemi kohë, sepse jemi në fund të këti debati. Unë ju falenderoj për pranin tuaj sonte në studio. Do të flasim radhët të tjera për funksionimin e qeverisë një qik diqin, edhe do të shohim se çka kanë bërë, çka ka premtuar dhe sa harxojmë energji ndoshta për politikat e jashtme, të gjitha ministrit dhe reformat brenda për brenda vendit po ngecin apo ka vezbehje në disa sektor. Megjithatë, unë ju falenderoj për praninë tuaj sonte. Të nderuar shikues, se juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Shihemi të martën e ardhshme. Natën e mirë.